Për krej kësaj tragedie kam pësu edhe shumë staf mjekësor, mjek, e, uh, infermier. Ca është numëri edhe cilë janë bëllëm ata që kemë rejti me i Kësër, une në liber e këmë ditë që janë në numër 5-6, është 78 personel mjekësor dë vramë, por nuk e këmë ditë që është numëri 45. Dhe duke hullum të uen në teren, në krejtë Kosovën, Mi kanë dërgu kolegët, shumica kolegë, është i Gjakovës, që më dulmeqë në nërëpësiatër, i cili mi ka dërguar për anën Gjakovës dhe 5 mjek i kemi të Gjakovës, është nëmri maj madhë, mjek i kemi gjithsejt 19 në Kosovë, një farmakolog është i Kaçanikut, duke filluar nga hafir shala i zhdukun, letëz gradica i masakrojmë, përpës që është i vramë, është i masakrojmë, edhe Amerikatën të përshkrujnë se ja kanë jekë dërën e djathë, kur e kanë pyetur se me ka me cilën dorë ke trajtuar të plagosën kur ka thonë me dorë djathtë atë dorën ja e djathtë e kanë hjek. Kështu që janë masakra ndaj këtyre mjekëve ose me mantill të bardh xheva të gashin e, ku kan e kanë marrë në pej pastaj shvrasja e shpëtimit sigurisht shp, shpëtim rroba kur ka ra, për shpëtimin me shpëtimin të ngratën ku punuë edhe në Gajrak e kom pas anestezolog gjatë të operacioneve. Shpëtimi ka punua ashtë shumë sa nuk ka ndoshta mjek në Kosovë që ka punua dheri sa ka vdek ma shumë se aj. Ka qenë në angazhim në tërë Kosovën, jo vetëm në region, po në tërë Kosovën në organizimin e spitale vështarake. Por në shpesh kemi bisedua se ka dhe një mision ku thujnë se ka pi duhon shumë e pi shumë bashkë edhe unë e kom pi shumë edhe pi e ende, se do të vdes për kancerit mëshnive, kështë thonë kur nuk do të vdes. Edhe me të vërtet nuk vdes për kancerit, po vdes për traumës, gjësisht uh, ramjes në mina, duke shku mi Por realisht nuk ka vdekur, se ka mbet. Jo, nuk është në atë kuptimin e vdekun, ai fizikisht nuk ka, por është i pa edhe mbetet i pa vdekur. Shpëtimi edhe gjithë këta kolegë të tjerë drejtë, më thon Hafeshala, Lez Gradica. Edhe Radgosh, Zenullau është pejes. ë i është tema me chirurg, edhe këy masakruum Radonici, një stomatolog. Emnat, po thamë, fështirë dhe mi mbajtë se unë nuk i kom njoftë për para, po në libra, po kom ledzu edhe për biografit e tynë dhe i kom marë biografit dhe i kom qitë në librin. Ashtë një të verë. Më pas janë 14 personel mjekësorë gjithështë infermjerë. Një kemi të suarekës burë e grua, kanë qenë infermjerë, të dy kanë vra, pëse ju kanë dihmuë popullatës dhe popullatës dhe të plagosën. Pa ata, vrasja personelit mjekësor, e kam në, edhe në dibrin e ri, është ba me cilin të saktuam me vra për me ikë populata, edhe me ikë populata, jo veç për më e tyne, po populata nëse nuk ka personelin mjekësor shqiptar, do t'ikun. Kështu që edhe Amerikanët e përshkruin, qëllimi ka qenë me shkatrua institucionin shëndetsor shqiptarë, edhe këto spitalet ushtarake, edhe personelit që ju delën dimë këtynë, përshka këse nëse vëritën këta, atër populata shuma, shumë a shumë dëtikë, dhe i kemi 14 personel, është një në koleqi vëram, që më dullë meqë, e këmpunu me ta 4 muajtë ditë, drejtër në të tëndë në Erlan, është një fshatit një shqec komunës të podujevës, dhe e kanë vëra me 4 fmi të dveqil dhe me 2 fmi të blaut. Vetë i shtati e kanë vëra masakrua. është një djal i ma rejtësit nënën me dvjetësarë, dikën, mësi e ka kryë mjekësin, ka dalë më ndihmu e popolates në Grashticë. Makovs, masakra e kur ka qenë e kanë vra. Dhe shkru, një vjetë që ka shkrua, në vitin 98 apo 97 e kam në librin e ri, ku thëtë Mësikni, një titulli Mësikni Populatës. Nëse do të më vra, ma mirë të vritmi në Kosovë, se me ikë e me lëshu Kosovën. Pra, atë që i ri, shkruan një poezi ku e lutë për pëllatën, mëse lëshoni vendin e, ndësështë Kosovën për me ikë me jetu ma mirë se e, vendi jënë në tretë.